Po guxim mirë se nuk une shumicën e këtyre njerëzve që e kërcënoshin vetëvendosjen dhe Kosovën e kishin glabru, i njësha personalisht. Edhe ka pas mundësi me mvra, dhe nuk kon, se së jam imbinatërshem, po me mvra mu u kon shumë problem. Se unë jam shtetës Amerikanë, unë kom një familje shumë gjonë, shumë të fortë, nërë matë fortë, atë duka gjenë, nështë ta matë fortë. Edhe ata ishin njerëz të ati mentalitetit tem. Ata e kuptojnë se nuk mund është me hinë në gjakë me sëllërës të vranëllëcë. Dhe nuk ja vlenë, se së mund është me i përbalu. Edhe dinë se nuk mund është me i vra një shtetës Amerikanë me pështu. Edhe dinë se edhe personalisht nuk më kanë provu gjatë luftës. Edhe njerës që janë testu në luftë, o shumë zërë mja u spjegu gjeneratave treja, se ata e dinë nivelin. Kretë njerës që janë konë luftë bashkë, e kanë një farangi, pom? Të pa thonën, se e dinë kush sa ka guxim. Ju tjerëve ju kalzojnë pralla, po kur bojnë bashkë, ata e dinë kush është ai kush është dhe ku është lideri, kush është ai më i trimi, kush është ai zot ata e kanë ti vetë që sin kon luftë kallzojnë prapa po e tash po kthehem te momenti unë mendoj se këtë kjo që ka ndodhur kur ne dëmshme në momentin kur e kom pasë vetëvendosja po kalon jo ai kanë rënë pishmam për atë mbështetje që thotë mbështetje me guxim mbështetje me para mbështetje me logjistik absolut jo ajo kon jo e nevojshme e domosdoshme se vetëm vetëvendosja ka pas vullnetin edhe aftësitë e guximin e përcaktimin për mëndyshu reliefin politikë Kosovës. Po tash kjo ndryshim ka kalu masat e një ndryshimit të mirë të reliefit politikë. Kur Albini e ka shëndru e vetëvendosje në pronë personale, e du me sëqaru për në shikus të juve se nuk ka shtukur prona private, se dhe partit tja e në prona private, po kanë aksionerë. Vetëvendosja pronë personale, por sukur për shkak të çorapat e mia, këto nuk janë pronë private, janë pronë personale. Unë nuk mund të pas përgjysë çorapat me dikon. Albini e ka vetë